miscarriage. Garage.
Hoddleston Bus Garage. Yeah, please.
Vecchia va a dove?
Bir sundu beni. Nuk ka puna tash si me Bernoulli tash, më bën deri më bën pa problem nga tash. Ke njerëz, njerëz më ato. Don të dash të bën travers po. Jo. Ja do të shoh të them.
Wilston Bus Garage.